Greqia do të kërkojë një përfshirje më aktive të Bashkimit Evropian në zbatimin e marrëveshjes me Turqinë për rikthimin e emigrantëve dhe refugjatëve që nuk përmbushin kushtet për azil. Në ditët e fundit ka patur sërish një rritje të fluksit dhe autoritetet lokale në ishujt kufitar me Turqinë ankohen se nuk kanë kapacitetet të mjaftueshme për të akomoduar qindra njerëz që mbërrin nga brigjet turke. Situata paraqitet më dramatike në një nga kampet e ishullit të Lesvos. Aty janë akomoduar 7500 persona në një kohë kur kampi ka mjedise të mjaftueshme për 3000. Ndërkohë, sipas gazetës franceze Le Figaro, në Lesvos numri i emigrantëve është më i madh se i turistëve. Kushtet e kia të jetesës dhe pritja me vite për marrjen e përgjigjes së aplikimit kanë caktuar disa herë incidente të dhunshme, ndërsa nuk ka munguar edhe përplasjet e provokuara nga grupime ekstremiste e vendase. Ndërkaq, rruga e refugjatëve për të mbritur në një nga ishujt grek mbart shumë rreziqe, madje edhe vdekjeprurse. Tragjedia e fundit ndodhi në mesin e qershorit kur 7 refugjatë, mes të cilëve 2 fëmijë, humbën jetën kur skafi që po i sillte në Greqi u mbyt në afërsi të Mitilinit. Ndërsa një tjetër tragjedi u shmang në orët e para të së premtes, kur policia bregdetare greke dhe patrulla e misionit Frontex shpëtuan 85 refugjatë kur dy skafet e tyre u përmbysën.